Një 51 vjeçari identifikuar si Petrit Vuksani është ekzekutuar në shtëpinë e tij në Shkodër me armë zjarri mesditën e kësaj të martë. Autori dyshuar sipas policisë është Lek Vuksani, i cili kishte marrë me qira shtëpinë e viktimës. Sipas policisë, ngjarja e rënë ndodhi në lagjen Tom Kola, në momentin kur 51 vjeçari shkoi në banesën e tij që t'i merrte lekët e qiras Lek Vuksanit. Por ky fundit është zënë me të dhe më pas e qelloi me breshëri automatiku, duke e lënë të vdekur në vend. Petrit Vuksani mësohet se kishte vetëm një muaj që ishte kthyer nga Anglia. Ai kthehej shpeshherë në Shkodër dhe në vendlindjen e tij në Dukagjin. Burime nga grupi hetimor bëjnë të ditur se viktima dhe autori janë edhe kushërinj. Ndërkohë, forcat e shumta policie kanë bllokuar rrugët kryesore të Shkodrës për kapjen e autorit të dyshuar.